Zoti Orsini. Shkëlqesi? Unë jep plotësisht të drejt inglezit Byron kur shkruan për të bukurit ashpër. E ashpër dhe mahnitse, konti imi dashur, kur mendojnë që është Interlandi. Ky vend do të jetë piknisja nga ku do të lëshohet më vonë një linjë kurorore për manastir. Pra do të bëhet një qendër me rëndësi të madhe për tregtim dhe ushtrinë e Savojës në këtë zonë të Ballkanit. Ajo do të krijojë mundësi për një depërtim nazinë e vogël nëpërmjet Egjeut. Është rast i nderuar kont që kujtojmë territoret e pushtuar në kohën e Romës lashtë. Kja që dëshiron generali ynë. Ky Interland i prapambetur, me rëndësi të madhe strategjike, pas një përkrahje nga ana fuqive fituese që përndajnë globin, tani më është në duart tona. Zoti Kont, nuk më thatë asnjë fjalë për mendimin tim rreth rikonicionit ushtarak, sidomos për vendosjen e trupave e të artillerisë në zonat e thella të këtij territori. Më bëjnë syt mua po shoh me të vërtet një mosbindje të hapur ndaj urdhrave tona, zoti kapiten. Zoti Orsini, ju deshet dini mendimin tim rreth rekognicionit tuaj ushtarak. Nga duhet kaluar për të kaj flamur, zoti Orsini? Ju këtë zonë duhet ta njihni mirë si lagjen tuaj ku keni lindur. Më fali shkëlqësi, po ky vend është një labirint i pafund, me plot pa apritura. Unë Të dashur nxënës, jemi mbledhur sot këtu, pranë foles tonë, për të përkujtuar eroin ton kombëtar, Skënderbeu. Dhe tani, fëmijët e mi të dashur, Fatimeja e vogël do të na leçitë vjeshën e Naim Frashit, gjithë që jemi shqiptar. Hajde, Fato. Gjithë që jemi shqiptaro, jemi njofi se një faro, kemi të torë, një shpresë, një gjak, një gju, një besë, jemi gjithë shqiptaro, jemi një, si jemi të ndaro. Këto emër mjaft e kemi, dhe na jep nder kur e themi, është emri i Skënderbeut, emri gjithë më mëdheut. O ju armiqtë e pabes, mos bini në atë shpresë. Shqipëria nuk coptohet, shqiptari nuk ndërohet. Shqipëria ka në zonë që ka pasur gjithmonë. Hiquni o të pabes, se zeza do ju vres.
Staraleqit një vjerë italisht më qupës? Kush është mësuesi kësaj shkolle? Unë, zoti kapiten. Ma bën përshtypje, zoti mësues. Përse nxënësit tuaj leqitin me kaq dëshire dashuri vargjet në gjuhën shqipe, kurse në italisht e jo. E pra italishten e kanë si gjuhën e tyre. Apo jo? Pyesni gjyshin tuaj, zoti kapiten. Basa ju mund t'ua bëjt kjarë se përse populli juaj këndon të më mirë këngët italiane se ata austriaket gjatë pushtimit. Krahasimi është non ben trovato, zoti mësues. Ne nuk kemi ardhur si pushtues. Ne kemi ardhur të ndihmojmë, të shkëpusim nga mizeria. Ne duam t'ia vllazërojmë këtë trime shqipojnë të zezë, flamurit Savojës. Shtot ky mëre, Dalip. Këto male nuk kanë parë kurrë që ulkonjë dhe shqiponjë të rinë bashkë, zotëri. Atëherë nyja që nuk zgjidhet me duar, pritet me spat. Hiqni flamurin. Kapiten Orsini, hiqni flamurin! Për të hequr këtë flamur duhet të bësh hesap kokat tona, zotëri. Kush je more ti që guxon të kërcënosh kash hapur mbretërinë e Savojës? Dalip Kamberi më thonë. Dalip Kamberi. Do të takohemi më një ditë. Me plumë të tretur do ta shuaj emrin. Dule, pa mere kotrullën, shkojnë ambushuj të ftohtë në pramishje. E morë levizën, shpret? Ishna gjeti, djali të ashti natën në këtë qamet, po sigur hangrëm ish prej helli gjanën, dhe këj do uj, po sigur të ashtjuin ujqit. Po në jërën trofeja e zesa, unë e ze. Dalip Kamberi! O, Dalip Kamberi! Urdhëro brenda, kush je? Mirë mbrëma, Dalip Trimi! Mirë mbrëma dhe mirë se në ardhe, kapetan. Ja pare fora me zabitin e aspit ma, të lumë të. Aq ma ngrot shpirti sonde. Hajde, Orvasil, hajde. Rini. Po se që paske sonde, kapetan, po të qesh nuri. Këtë djale është që kemi. Është një pimor, kapetan. Djali a bazit të sëmur nga oftikaja. Ja, pas ka goqa djale a bazi. Po, urdhoni. Ishim në Kasaba bashkë me mësusin, Ha? në Komitetin e Mbrojtjes Kombëtare. Po, thashu do ketë në një haber sonde. Po, mirë gjatëm se Mirë se në ardhe. Urdhroni, zini dhe. Pa foli, mori uruar. Po afrohet 28 nëndori. Njerëzit e komitetit po punojnë në Dalip. Në të gjithë Kazani janë dërguar lejmëtarë. Deri në Smoktin e Kurvelish. Jo Nufër e Llogara, Nërstan e Limere dhe po ngrihen në kem qytetare fshatar. Ja do ta bëjmë Shqipërinë të lirë e të bashkuar? Ja do të vdesim të gjithë që jemi shqiptarë. Me demek do kërcasjo, kapetan.
Faleminderit, nuk e ndes. Kjo kryengritje do të shpërthejë në kazan ton, jo vetëm se këtu po ngjeshën forcat kryesore të dushmanit, por edhe se këto troje duan të ne shkëputin nga trupi i Shqipërisë mam. Prandaj vendosëm që çështjen ta zgjidhim me armë vëllezër. Për këtë po punon në fshehtësi Komiteti Mbrojtjes Kombëtare. Në përgatitjen e kryengritjes, po na zbardhin faqen edhe të jem të shkolluar. Mirë, tha dhe kapetani. Ja që parashkruan njëra nga gazetat tona. Vëllezër, të mos trembemi se jemi pakicë kur kemi të drejtën me vete. Po me kurajo dhe si burra të hidhemi nga lufta në luftë. Le të kundërshtojmë me armë lakmojnësit. Le të skuqim çdo dorë të zezë që kërkon të zgjatet mbi jetën e Shqipërisë. Duam të mbrojmë veten, kërkojmë të na respektohet e qenia, ndryshe do të luftojmë gjerë në fund. E paqim Shqipërinë të lirë. Se pa të nuk na duhet jeta. Për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Ky nuk është ujë bramyshjeve. Ku e dërgon djalin o Dalip? I duam t'i kemi të fortur, kapetan, se te këta i kemi syt na. Tu bëftë, nana. Pa që oratën, mërbir. Ja, këti i thon uj. Uj i bramyshjet. Uj që na ka rritur brez pas brez. Na shih, fli. Fli se nesër do të shkosh në mal për dru. Fli, birë. Trimi babajt, fli. Kurse ti hodo nesër do të shkosh në Kasaba. Me gjërë, se këtej do kalojnë topat, jo gomarët. Hëll! Kalë nga kalë tjetër! Arrestohen s'keni Stavri. Mos, more. Të gjithë atyre që gjetën në armë qytet dhe në fshat, i gjobuan me nga 100 apo në Flori. Bile disa dhe internuan. Unë të mbarë, Selim. Një tjetër ato. Si veta, ajo. Mirë, falenderit. Jo, e? Të solla që myri. Falenderit. Shpirin dhe me tanë. Mirë. Prit. Po babaj nuk më tha për këtë. Bejt falja babajt, mere se brenda i ke fishekt. Kush që ka lejuar të shkruani me të gjuba starde? Tabela duhet shkruajtë vetëm italisht. Tutë të martë mirë do. Sto mëre, shteqin ke mëre, shejtan. Duan të na prishin si komp.
Duan të në lënë me mecë, pa gjuhë. Duan të në shkomptarizojnë. Mosni vandal, mosni vand. Jo, kjo nuk duhet të ndodhë kur. Të digjen tabelat e dushmanit, të zjarë! Çfarë ka ndodhur Toger? Në fshat na ka pjell belaja, zoti kapitan. Një quajturi kapitan ka bërë me vete gjithë fshatarët e bregut të lumit. Ata po guxojnë dhe rrezikojnë ushtarët tanë. Njëri prej tyre ka plagosur rënd një oficerin tonë. Surdhën. Po ai nuk u praqit fare në gjyq. Gjyqet tuaja janë mirimi fukaras kishte. Nuk të pyeta për këtë Toger. Fani, po çështja është se me veta i mban armë. Si e quajnë? E quajnë Dalip Kamberi. Dalip Kamberi. Kujdes me armët Toger. Dhe jo vetëm të ati. Po ku i keni sytë, more? Tani për tani zbatoni me një herë ligjin. Për para sa të armë të kthejnë kundër nesh. Kurse me ju dhe të bisedoj me vonë, Toger. Surdhën. Të arrestohet me një. Dalip Kamberi! Në emër të ligjit ja i arrestuar. Prandaj më mirë dorëzohu. Nuk është zakoni ynë të dorëzohet burri. Baba! Lirë, Merë! drimi babaj. Ik tani. Jo, nuk iki. Ikor tani të them. Nuk iki sigur ta fisë vdes. Ky është dyfegu i Dalip Kamberit. Burë atjem!
I pari juaj në qoftë të burë të dalë në shesh të mejdanit. Kokë për kokë. Trima do të lip. E si trima do të nderohesh. Na e vran Dalipin vëllezër. Dorzohu, I than Dalipi Trim. Kur jo? Një dyfek I Dalipit dhe I tërboj. Një tuf dyfegjesh të kapetanit dhe I lemerish. Po si kur të lidhen malet në një grusht. Atere kthehet toka dhe I përmbys. Po që m'gishtin nga kemze dyfegut vëllezër, shqelmin e kemi një gjoks dhe litari në gryk. Po Shqipërisë nuk I kanë munguar trimat dhe nuk do t'i mungojnë. Bashkim vëllezër, po afrohet dita e flamurit dhe ne besën e kemi dhënë në flamur. Amanetin e Dalipit do t'a shpjem në kasaba që t'a festojmë me flamur. Roft të bashkimi! Derke dushmanit! Kapiten Elioti? Urdhëroni, general. A e keni marrë të gjitha masat? Si ordhën, general. Më falni në qoftë se E di që do të thuash. Ti marrë me të mirë. E kemi provuar, fjalët nuk pinë ujë. Më falni shkëlqyesi. Asnjë manifestim, kam dhënë urdhër. Kjo tredhe është pjesë e mbretërisë Savojes e duhet zbatohen vetëm ligjit e saj, qartë? Organizata e quajtur Shtizat Qytetërimit në rrethet e këtij qyteti, ju jeni ndjeni, u shndrua në organizatë mbrojtjes shkollore, që në fakt s'është gjë tjetër veç se organizata mbrojtja kombëtare, pra një komitet armiqësor. Ata po kudasin mbretërinë e Savojes, kurse ne u dashka të qëndrojmë zëmërgjër ndaj këtyre rebelave. Jo, zotrinj, duhet vepruar, edhe ashpër. Si urdhon shkëlqyesi. Ashpër. Vëllezër, shqiptari nuk ka më besim tek fjalët e bukura. Ju bashkini vetë me sy tuaj se shpëndon. Duan të na mojnë historinë. Duan të na mojnë flamurin. Por ne jemi betuar si të parë tanë. Ja vdekje, ja liri.
Bandita të murit! Mos në bashkimi! Ata thërresin jaliria gjak. Me sa kuptojnë ekselencë, midis proletariatit italian që kundërshton okupacionin tonë. Dhe këtyre ekziston i njëjti mikrop, i cili zhvillohet me një shpejtësi të çuditshme. Ai mund të ndërpritet vetëm nga veprimi i mençur, ndryshe. Gjëja më e lehtë, kapiten, është të japësh këshilla. Me këta asnjë diplomaci. Të thash një herë. Ashpër. Kënder, qeshtë, në kanë rrethuar. Si? I kemi rrethuar, thuaj. Është okupatore! Po e surgjinosin e ishut. Or po me kratë shpate që i mbyllën tele me gjema gjanëm. Qytetin e bën burg. Fëmijët po vdesin prej kothere buk. Nuk do t'i lem njerëzit të hanë të vuajnë, or jo. Komiteti do të ngrerë në këmbë fshatarë e qytetarë, dhe atëhere... Kapetan, një kartë nga Komiteti Mbrojtjes Kombëtare. Mirë, Gjamal. Jepni kushtrimin. Pregatituni, gjane gjallë largoheni, tetët krish të feku, të tjerët të kërrapi i trimave, shtu vendosi komisioni. Vëlezër, dy fek dhe Martina, thika dhe kosore shtu ndodhet merren i shmejt, në kasabat dushmani po bënd batërdin. Në Paris kur unë lodhen, në Paris moj në Paris, në Paris kur unë lodhen, në Paris kur unë lodhen. O pelura dhe, para thuet për kokën të ndësjet. Gjara është e kam punë. Pa, jo për kokën të ndë.
Vëndëri shufër dy feku nuseja plëndësheleku. Vëndëri shufër dy feku nuseja plëndësheleku. Nusja jon pelëmi siri, vëndëri si maqmulliri. Nusja jon pelëmi siri, vëndëri si maqmulliri. Qupët e nënës, zëngët e nënës, lutrat e nënës, keqen. A vashtë keqen në mos u coptoni kaq shumë. Një vendin të dikse që morën, në Paris kur më lodhën. Një vendin... E na trashikohet dhe me një djalë. Të lumë të Jakovej, moretri. Po ti zbrit Mashnikov. Vatani është në rrezik, kam urdhër t'u lajmëroj. Burrat që janë për tyfek të grumbullohen sa më parë tek rapi I trimave. E po, për ahir në qoftë. Gëzuar dhe ta trashikohen o I zoti I shtëpisë, me dje. 3, dalë Velisadiku se do vim dhe na në luftë. Hajdeni për para më gjeni. Hajdeni. Se na presin të rapi I trimave. Belul. Urdhro, baba. Trimi babait. Mi e lutur që këtë efekt jetë I yti. Po, baba, të pache. Mere birë. Mere dhe mos në tupëro. Keqen në nuse nënës. Thirma djalin. Hodo. Kërkon nënë. Urdhëron nënë. Mere o birë. Është je leku I tyteti o të pëfsha. Në supë është pak I grisur nga ripi dy fekut, por... Kujdes nënën, Fato. Hodo. Është menduar për shogje. Komiteti Mbrojtjes Kombëtare po organizon luftën. 12 komisione janë formuar. Çdo fshat një çet. Çdo çet një kapetan. Janë dërguar njerëz edhe në krajina të tjera, në Përstan edhe Limera. E të shikoj një odo vëllai gëzimin e luftarëve kur dëgjuan ato fjalë të kapetanit. Ishte një gjë e mrekullueshme. Është të bëjë, mësues. Këto rrugë të luftës kur nuk më shpije. O bir, hajdeni këte, hajde. O, nxënësit e mësuesit.
Po, ndenë si të mësusit. E na, keqe nëna. Pije një sa plak dalse. Valke ngrën më njësot. Pije, zotë mësus, pije! Pije, zotë mësus, pije që të rritesh. Po ju keni pirë? Kemi pirë. Ne kemi ngrën edhe bukën dhe fasule, zotë mësus. Haje dhe këtë bukën time, zotë mësus. Haje, se ty të lodh hasmi italian. Jo shqiponje mësusit. Atë kro dhe bukë tashti. Se ne nuk na loth as italiani, as dreqi me të birin. Hajde. Una barza talo. Barë pa që mësus. Po të prind koha. Mor birë. Asmi dhe kohës mos i beso. Se ti pret djel kur ja e breshër. Hajde. Hajde për hajde. Të anë duart për parmendën oto. Po të thret era e plisave. Ke hak, vëlla, ke hak. Po kur mendon se mi këtë dhe ka shkelur kembe të uajit, tokës i dhembi mbrinjit. Prandaj, në vend të parmendës kemi rëmbyrë dy fegun. Sa mire thua, mësus. Ato që në ndjen zemra ne i thua ti. Ky drejt ballon nuk të nëmron fare për burë, more për kokë të qilimiqërve. Ne kur nuk kemi kujtuar se lirin do ne i sjell dikush nga jashtë. Jo, vëllezër. Një mirë, jo. Ne atë kemi fituar dhe do ta fitojmë me gjakun ton. Se vetëm kështu ajo mundet quhet një liri e vërtetë. Kështu mendon Komiteti i Mbrojtjes Kombëtare që na nderoi ne për ta shpënë këtë ultimatum? Këtë themi edhe ne. E dim vëllezër se armiku është më i madh në numër. Më i armatosk. Por kjo as nuk na tremb, as nuk na përkul. Ne nuk do lejojmë kur që ta kemi adheun ton të soptuar. Prandaj me zërin e bashkuar gjithë shqiptarëve. Ne ju themi haptas. Të largoheni me njerë nga truallynë. Në shërbim të këtij qëllimi, ne kemi bashkuar edhe armët, edhe zemrat tona. Dhe ja dërgojmë këtë ultimatum, sipas rregullave të luftës, që ta marrë vesh e gjithë bota. Do ketë ndonjë që mendon. Pa më thoni, more burr. Kush do luftoj? Me se do luftojmë? Me Kapsoli dhe Shishapua? Po fyshekët ku i kemi? Po komandantët ku i kemi? Apo do ta bëjmë luftën me... Kush do luftoj? Djemtë do luftojnë. Ti, kapetan. Unë, mësusi, Talani, Gjaselva me Qomage, Spirua, Vasili, Velva me Anxhar, e gjithë Shqipëria do luftoj. Me duar e me thonjë, me zemrën strale gjoksin barut, do t'i dalim zot këti vatani o sot të kur. Edhe unë jam kundër italianëve. Dhe luftën duhet ta bëjmë, e do ta bëjmë. Se shqiptari, brez pas brezi, nuk e ka duruar do të huaj. Liria është si bima, vëllezër. Ajo do vaditur me gjak që të lulëzoj. Dhe tani, vëllezër, na duhet një vullnetar për t'ia shpërndyer. Unë! Po Berixha, ma lini mua këtë barë. U dhe mbarë. U dhe mbarë!
Përse keni ardhur? Ultimatum për generalin. Do të prisni pak. Të kaloj vetëm njëri. Armët. Veni. Ultimatum. Neve na japin ultimatum. Thonë se të vejlit kanë zë vetëm për të lutur e për të marrë me të mirë. Kurse këta për në nxjerrin dhëmbët për të kafshuar. Kjo zotri i njet oreksit tërës të sëmurit që kërkon të hajë pikërisht atë që i bën keq. Mirë? Leni ty. Çfarë kërkoni? I ke shkruar aty në kartë, në ultimatum. Këndoje. E kupton ti mo se çfarë do të thotë kjo fjalë? Unë e kuptoj, por nuk di ne kupton zotrotet. Ja. Një turm rebelesh pa mend në kokë arrin të kërcënojë një fuqi evropiane. Një mbretëri prej 40 milionësh. Mjaft. Avash, general. Vari frej natit edhe mbaj vesh. Thej se çfarë kërkojmë. Ta themu se çfarë kërkojmë. Mbretëria juaj sa do e madhe që të jetë, nuk mundet të ndaloj popullin ton sa do i vogël që është, të jetoj lirë në vatanin e tij. Prandaj përgjigjoni kërkesës tonë brenda 24 orëve se për ndryshe... Për ndryshe çfarë? Për ndryshe do të krisë dy fegu. Ti, një shqiptar i qarmatosur, guxon të kërcënosh? E ke gabim, general. Shqiptari nuk do të gjashkurt qarmatosur. Pres përgjigjen e paç. Përgjigjen do ta merrni nga topat tanë të kaninës, të Shushicës, të Gjormit, nga autoblindat tona, nga flota undetare edhe nga avionët. Zëri një populli që kërkon liri është më i fortë se buqime e tërë topave të zbrazur së bashku, general. Do t'ju këlltitim si një kafshat. Ashte jona,
që janë lajmëruar të mblidhen te kapetani. Komiteti Mbrojtjes Kombëtare I ka besuar qetës tonë Kalan e Kaninës. E ky besim na gëzon e na jep krah. Edhe I sjarik tjetër trima. Follo, kapitan. Komiteti, si në gjithë qetat e tjera, edhe në qetën tonë do të dërgoj vullnetar nga gjithë Shqipëria. To bjem qëna, jo, çpresi. Avashtë trima, avashtë. Mendoj që qetat sulmojnë natën, se ne e njoj me pëllëm vëndin. Veç kujdes vëllezër djem të se janë të papërmbajtur edhe. Dhe ruani fishekët. Çdo plumb, një armik. Lidhjet po si gjithjet do t'i mbajmë me lajmtarët. E po? Si malet zemrat. Janë vëllezërit tanë nga gjithë vatanë. Janë marrë gjitha masat, ekselencë. General Mondi në urdhrat tuaja. Në gjorëm janë shtruar 3 rrallë me tela, 7 bunker të betonuar. Kolonel Leone në urdhrat tuaja. Kanina është shndruar në një karat pak kapërcyeshme. Kolonel Spada në urdhrat tuaja. Në kot përforcimet mbaruan. Kolonel Marketi në urdhrat tuaja, ekselencë. Zotrinj oficera, mbretëria e Savojës do t'ju jetë gjithmonë mirënjohëse. Mund të shkoni. Janë shumë? 10 ta fortëson fizike, ekselencë. Dhe ju mendoni se ata do të na sulmojnë, Po. Në të gjitha garnizonet për njerësh. Sulmi do të fillojë në orën 2 pas mezit të natës. Aq më keq për ta. Ata janë një turmë pa kokë, pa udhëheqës, pa oficera, pa armatime. Ata kanë vetëm një gjë, frikën. Mjetim profilaktik për vazhdimin e jetës. Për mbretërinë e Savojës. Gëzuar, ekselencë. More po 2 ditë e 2 neta derbardh, si uriti. Ha? Së tjerë. Po herë mi dhe, herë në dhe, qa? Thonë se kështu ua mërë të emri Skënderbeu turqve. E ku e ti ua derbardh? Dre, që është kjo? Kapetan, po nisemi ne, erdi koha. Nisuni t'jem. Prejani kokën ku qedrës të mos ketë as goj dhe as vesh, po mos haroni. Kur t'afrohet të hëna në majneve të timave, është koha për sulm. U dhe mbarë dhe u pafshim shëndosh. Të rikontrollohet gatishmëria. Si ordon, ekselencë. Alo? Alo, kota? Garnizoni kotës në gatishmëri të plot. Janë vendosur 3 radhë me tela. General Goti në urdhrat tuaja. Garnizoni Drashovicës I ka marrë të gjitha masat.
Kolonel Spala nën urdhrat tuaja. Garnizoni Kaninës. Çdo gjë në rregull, qetësi e plot. Kolonel Marketi nën urdhrat tuaja. Garnizoni Llogaras zbatoi urdhrat tuaja në çdo drejtim. Çdo gjë në rregull. General Leone nën urdhrat tuaja. Jemi për të krenuar me oficerat tanë, kapitan. Ora 2 kaloi dhe asgjë s'po ndihet. Puna e luftës është si arti i bisedës. E rëndësishme është të dish ta fillosh. Kurse për mendimin tim më e rëndësishëm është arti i daljes nga biseda. Ekselencë. Na mere bia. Ç'është kjo nën? Mysh kliti më i bie nënës për plagët e trimave. Shpejtoni, gra. Që omorët e shkojmë të shojmë se që dreqin kanë ata që qeshin ati poshtë. E, që thoni ju më vlezër, nati ishë vërtet, po vape madhe ama, zagushi. E, them unë hodos, nisemi, për kumë, thotë, poshtor, të burimi, ja të kështë, të rapi. Je në vetëm, thotë, po atje e në Italandore, më thotë hodua mua. Po që ujt nga Italia e kanë prura? I thash unë hodos. Hajde, bënu burë, se nuk në shohë. E unë nisëm që thatë ju. Unë për para e hodua pas. Ike, kur toti, më t'i futet hodos më këmës dy fekut një nga ato dek të shqopes. Pa hodua ik, e dy feku pam. Hodua ik, e dy feku pam. Por po uaja një njaja të. O po që mu ke qepur kështu? Hodo këtu e, hodo atje. Qa dreqin ke me mua? Pastaj u s'kam qenë fare me ty, mor, dreqin. Po që këtu që nga ti? E, po s'ka gjea, hodo një soje. Dere se ishe ti. E, që nga se mua ben mërë vëlezër, ja për dy feku pa. Mirë po italianët hajdeshin. Pa, kur na i vunë gërre. More me topa toni ua, mirë to loza. Shtriu, hodo vlaj, na që mu zëve si gjallë të fakua, po shtriu. E, starta ku t'jesh. Jorë vlezë s'm ka thënë kështu. Po kështu me gjanë se thash orte. I dhe tutja. E nejse. Pa kur mu zëmrua kapetani pa. Dë gjo këtu ti dhe losadiku. Ka kumandë këtu. E që nuk më tha. Mirë po hodu. As që e prishit e rëzim fare. E nejse. Ajo natë vate. Italianët hargjuon një pampor me gjepane. Po, kur pas një 2 ditë më vjen i ziu selfo. E të qua që për më. Luft e madhe. Edhe dini pse, për komari ti. Po ma vranur ti, vran të përëndia i vë. Daj, parullën. Pushka! Ljumbi, kalo. Kapitan, çdo gjë u krye. Që nga kota deri në Llogara nuk ka mbetur tel pa u kputur. Ja, u ndezën dhe zjarret. Bëhuni gati djem. Dhe mos harroni su porosita.
Ju kanë dezinformuar, kapiten. Ata nuk e njohin dezinformacionin, ekselencë. Alo? Alo, Kota? Kota? Alo? Drashovica? Drashovica? Alo? Alo, Babica? Alo, Gjormi? Gjormi? Ekselencë, linjat telefonike janë prerë. Përpara djem! Hodo. Nuk kam gjë fato. Mos u tërë. Po ky gjak që të mbulon fytyrën.
mendja. Në I vrave tim të që të vrav trofeja. Po këtë drejt kam e mua, gjana. Mirë. Po ti more me lu, gana bive këtu. Ka dheu, se qketi? More, dule. Do ma jap shmur këtë dy fekun ti se ti je I vogël, ha? Pse për të rajtur kecrit ka ardhur këtu? Apo për të lëftuar? Oj, janë qepur të feku tim sikur vetëm ky është në dynja. Nuk ta jam, dëgjove? Dëgjova, po mbylle. Mos e zgjat. Edhe fshi undët. Kyqen ka lugat. I mallkuar. Armë ma vijes. Ja dhe dy feku I mu qëndë. Na shqitë më shoj talani qënit mua. Ma more shpirtin. Po unë do të shuaj me gjithë qke. Nuk e di përse më kujtua një thënie Bismarck. E di, nuk është nevoja. Sepse është pa I Bismarck që këtë vend barinjt pak dhëndur e quajti një shprehje gjeografike. Ju e mos ju ndëmtuar gjë nervat? Apo keni frikë të luftoni me një shprehje gjeografike? Jo, shkëlqësi. Por kam frikë se po vjet në diskutim nderi I shtetit tonë të madh. Boll me kaq. Sepse po bëni shumë teorimi taktikën. Dërgoni ndërhisa të tjerë në çdo garnizon. Edhe informoni mirë mi gjendjen. Dalani. Gjylja I ka dëmtuar nofullën e poshtme. Dalan, Allah.
Vini mbi ta burrave! O djem për mbi tela kaponi! Vdekjen mos e mendoni! Bratimin e tretë! Sep! Mos ki perdo ato. Një gërmishtje e letë. Mărë preshkës. Raf, të liria! E lullër trim. Kota, Gjormi, Babica, Logoraja, janë tonat Belul. Kapetan, varin të ma. Belul! Belul. Trimi kapetanit. Po ata. Përse nuk shkrejnë armë? Shtë këtë nodhër më i plakë. Ha, mëre të rima. Mos u ka humbur gjuha. Beluli. Mos e thuaj.
Hajde shpirti nënës të shikosh me lulin. Shpirti nënës. Trimi nënës. I miri nënës. Vështroj nuse. Vështroj sa i bukur është Beluli. Është i bukur trimi nënës. Por sot është me i bukur se kur. Mire bëre, më nuse. Tek ne nuk është zakon që të feku të tretet në dhe bashkë me burrin. Benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Kolishët e velos, sa të urë që qënkëni. Por po për ndërin që ka burje për kokë të qilimiqrëve, na shini të urtë ju. Ore, vado. Alo, Kanina, kapiten Elioti. Alo, Kanina, kapiten Elioti. Kalaja të mbahet me çdo kusht. Alo. Kush flet aty, mëre? Qan? Alo, më dëgjon. Generali, zotri. Zotri e sa tëmë. Alo. Ore, hodo. Po shqe kjo belaqin atolja dërbar. Kapetan! E bela. Generali! Alo, Kanina. Po përse nuk përgjigjen e mori tjalli e mori? Alo, Kanina. Kanina, më dëgjon. Alo. Po përgjigjen e mori tjalli e mori. Përgjigjen do ta marrësh nga topja Bedinit. Zëri i një populli që kërkon liri është më i fortë se buqima e gjithë topave të zbrazura së bashku, general! Avash. Nashi dëgjoj dy fjalë nga unë hodua. Po erdhe edhe një herë tjetër këtu, ti soje, sorolopi yte kushdo qoftë. Sikur në hekur të vishesh, unë do të gjej një copë vend në zvrike do ta pres kokën. Ja, me këto armët e tua. Mëre, odo, e kujti fleta dërbar. Nuk i shikon si janë bërë si me itrë? Vasil, merri qaj me tjetë atje. Hajde, Vasil, marsh. Hajde.
Ha? Këpusi qërkun. Vaka bona.